Kur nuk realizohet ajo për të cilën je lutur, dije se Allahu po të mbron. Allahu të jep atë që është më e mira për ty. Mendjet tona nuk mund t'i zgjidhin ekuacionet e matematikës hyjnore, por ne duhet të besojmë në përgjigjet që ka Allahu. Mos u var gjithmonë nga intelekti që mund të kapësh. Mbështetu tek Allahu që të gjesh ndihmë. Beso se kur të vijë koha, Allahu do të nxjerrë në dritë atë që është më e mira për ty. Në ditët e mia më të mira, Allah më bëj mirënjohës. Në ditët e mia më të këqija, Allah më jep durim. Kur bekohem, Allah më bëj bujar. Kur jam i padrejtë, Allah më bëj falës. Kur jam duke u përpjekur, Allah më bëj këmbëngulës. Kur jam në ankth, Allah më jep paqe. Kur jam zemërthyer, Allah më shëro. Kur mëkatoj, Allah më fal. Kur humbas, Allah më udhëzo. Kur jam në errësirë, Allah më jep dritë. Kur i shoh të tjerët duke mëkatuar, Allah më ruaj nga sytë gjykues. Pavarësisht se me çfarë përballem, Allah bëje atë.